Alianca pro familjes që ju përfaqësoni përveç të tjerash, ka nevojë ta ngrezë zërin, të shtojë radhët apo le të themi është një lloj qetësie që nuk ka rrezik. Rreziku është permanent, ne aktualisht jemi në gjendje lufte, luftë ndaj familjes, për aq kohë sa ne shikojmë që këto projektligje që ne diskutuam pak më parë, nuk do të marrë kohë më tej, sepse diskutuam, janë projektligje të cilat qëmtojnë dignitetin e njeriu, qëmtojnë prokrimin, nxisin abortin, veçanërisht abortin selektiv, sepse pas javës së 14, në javën e 13, zbulohet gjinia e bebit. E dini që nga 91 deri në 2023-shin, sipas informacionove që marrë nga mjetë, genocid. Janë rreth 32.000 bebe vajza të vrarë në përmjet abortit, fatkesisht në vëndin tonë. Tani projekcioni është i tillë që nëse do ky projekt ligji i socialistëve do të hynë fuqi, atëherë i bie që do të kemi më shumë vrasje selektive nëpërmjet abortit të gjinisë femër. Sepse në javën e 14 është marrë vesh aktualisht se çfarë gjinie ka bebi. Kjo është e para. Çështja tjetër, shikoj që shqiptarët prostitucionin nuk japin absolutisht asnjë lloj justifikimi prostitucionit. Dhe sa herë që trajtohet, dhe sa herë që trajtohet në agorën e debatit publik ideja në potencë të legalizimit prostitucionit, lejoni që të marr shembullin e Gjermanisë. Gjermania kishte probleme me prostitucionin e rrugës dhe mendoi ligjvendësin Gjermani që hajde ta legalizojmë që të heqim gratë nga rruga dhe mund t'i mbrojmë, t'i ruajmë, të ketë shërbime mjekësore ndaj prostitutave dhe t'i taksojmë në fund fare. A dini se çfarë ndodhi? Aktualisht në Gjermani sot ka 30.000 punonjës seksi që janë brenda shtëpive publike, por pas legalizimit ka 300.000 punonjës seksi që janë jashtë sistemit. Pra legalizimin vënë që t'i vëri kufi, ja heq kufit. E bën normë. Kështu që absolutisht koalicioni shqiptar pro familjes edhe jetës është për mbrojtjen e familjes. Do vazhdojmë deri në fund për ta mbrojtur njeriu, për mbrojtjen e jetës. Këtu vetëm koalicioni, këtu është Shqipëria. Këtu është Shqipëria. Këtu është Shqipëria pro familjes, edhe natyrisht koalicioni, mbështet këtë dimension. Jam i lumtur që vijojmë të vlerësojmë martesën, sepse shikoj që 85% e shqiptarëve nuk japin konsensus ides që mund të justifikojnë apo mund të thonë që ekziston një institucion tjetër më e rëndësishme se sa martesa. Dhe jo domosdoshmërisht divorcin e shohin si kundër martesës. Apo thon martesa me një det, në një det të qetë, është romans absolutisht jo. Po u thoni jo që janë të tërbuar, kemi probleme nga më të çuditshme dhe nga më të mëdha, që nga dhuna, vuajtjet brenda në martesë mes çiftit, probleme të tjera që kemi me mos mbështetjen dhe mos asistimin, edhe një herë po ju them, me politika mbështetëse fiskale pro martesë, pro familjes, pro lindshmërisë. Natyrisht që kemi punë të madhe për të bërë në vendin tonë, e ne jemi të gatshëm me njerëzit e mirë të pikëvon. Presion mbi politikë bërjen që ti të ballafaqoj këtë presion i mirë absolutisht po, absolutisht po. Po duhet të kujtojmë politikë bërë tan dhe ligjvendësit tan që vjen 4 vjet, vi kalojnë shpejt apo 2 vite kalojnë shpejt, njerëzit prapë do të evaluohen, do të votohen edhe këta jemi ne. Këto janë konceptet që ne kemi. Unë slajdin 11, 12 dhe 13 i shikoj shumë